Unë e du dhe ndeksha s'mi intereson, bro. Normale, Unë për hiç nuk më intereson, bro. A beson? Gjithë për Hiç, bro, nuk familjen, më intereson, bro. familjen kemi kryesore gjithë të çështje, normal. E po këtë shkeli, bro, për familje, këtë të mys, bro. Çka është? Nuk jetoj për vete, bro. Kur t'jam Po, kthej po flasim të për rast paktën, tjetër, nuk jo, është nevoja unë për po jo po ta përdor përfshij fjalën krejt, shkelje. jo po ta përfshij, po ta përfshij krejt komplet, që për ata bëj gjithçka. Edhe është e dekme kjo punë, bom. E dekme është kjo punë. Po, Edhe gjithë kom bo për ta, jo për veti. Të gjithë për familje të shkelin. E po, tashti unë nuk muj, e po tashti një qik, unë e pe di qiken, unë e pe di, po qika që i ka pos, menimet e fella shumë, edhe na, e ka lendu vetëm, ka lendu mu, edhe që çfarë pikë ardh, që son të dul, e lëndë edhe shtetin e vet, e ndoshta edhe familjen e vet, nuk e ka faj kërkush. Se ki hi fellit qik, fellit, fellit po të kallzoj që kjo është birra peja. Kur e ke Birra peja është vëlla. Kur e ke kuptuar që ka filluar me hy thellit? Fellit, Sa kohë? Gjithmonë. Fellit, Gjithmonë. gjithmonë e kom kuptu. E kam ditë Jo, unë, veç Aldo, më, ja kam veç thënë më, unë Egli. Fellit e kom kuptu. Po kohëve të fundit, kur e kuptova sakt, që më ka do më bo një gjendje të Po merruse që e të kom po mrena, ke shumë herë. është Ja kur kam e thënë unë nisi zën të e gjithmonë të e Egli, lujt gjithmonë. azilin aty, Mos Egli, mos, mos. të e lujt azilin Kap aty, edhe këtë, kur i kap vini Egli, fellit Kap këtë, kap Egli. për venin që kesh të flajt, që të e kuptova sakt që kjo, për një ven ku do më bo që të të merri. Për venin aty që e kon të flajt, që i thash po du me shku deri në Vaskë, i thash po nina qashtu. Edhe po më dha më shmirë, thash po du me shku me provu Vaskën. Jo, unë e flaj në tokë, hajde që hajde, unë e flaj në tokë. Që aty e kuptova bro që nuk është në rregull kjo puna. O ka da me shku një zotëruna. Një dimension këtë Nuk kena tjetër. kon brendësi, nuk kena kon brendësi Po, ty. unë nuk e kthem dot më mbrapa. Po, Po unë do po. kisha sugjeruar këtë. Po që to Kur ti e janë ke kuptuar- simptomat që i kom po unë, Po ja them tani, vetëm diçka. Po unë se kthem dot më mbrapa, okay? Po kur e ke kuptuar që po i hyn thellit, unë personalisht do i kisha mat më me kujdes fjalë që them kur shprehem për ato. Pra këto po më vjen ndjenja, e kam dashur, se kam dashur. Jo, Kur kom kuptoj që e ke kam hy dashur, thellit, se kam dashur, se kam thënë, vlla, e kam i dashur, them, se kam pra, e dashur. Jo, të kam dashur, jo kam të dashur. dashur, të dashur, e kam të dashur, se kam të Po dashur. po, çka me çu? Po çka me çu? Flen me to, putesh me to, flen me to, flen me çka me çu vlla më unë ato Kur e kuptoj shoqe. që dikush i ka hy thellit, Rozi Po nuk e shoqe, di, a çka me bën- çu a mërë bën burra sens ato? kjo që them unë. Kur e kuptoj që i ka hy thellit dhe nuk është në njëjtën frekuencë loje me mua, do jem më.